djalit, e tëra shën nga plumbat. Të kujtoj me ato roba ushtare. Më mbyti malli birë. Pse u desh të fljohesh? Pse? Më leqyqe vetëm pas kënd. Më mbyti vetmia. Fliste nëna dhe përcelte farin, sikur ta përcelte djalin. Tek po fliste, zëri po i dridhej, lotët po i shkonin si rëke. Befas, ju duk se dëgjoj një zë nga qielli. Ishte zëri i djalit të saj. Mos shoj nën, mos shoj. Unë nuk ka vdekur, jam më i gjallë se kur. Jetën ja fala Kosovës. Gjaku ynë u bë dritë për shqiptarin. Nëna mblodhi gjithë fuqin që kishte dhe u ngrit në këmbë. Me njërën dorë e shtrëngonte këmishën, kurse tjetrën e ngriti ka qiellin. Nuk qa nëna, jo, ja, po i shilotët. Nëna mburët që kishte një djalë si ty. Ju jeni krenaria e Efendit. Lavdi për të gjithë ju, o heronjët e Kosovës. Fjalët e fundit i shqiptoj me tërë zërin dhe ra për tokë pa frymë. Ca pika shiu po pikonin mbi nënën e vdekur, që momentet e fundit të jetës i kaloi në përjetorin e të birit.